Ja, një sekond. Ditë shumë e rëndësishme në të cilën Partia Demokratike mbyll procesin e konstituimit të të gjitha institucioneve të saj. Kjo besoj se është e qartë një frymë ripërtritje në tërësi, në zbatim të motos më kryesore të kuvendit që ishte ripërtritja. A është gati Partia Demokratike për të qenë fituese në zgjedhjet e ardhshme me këtë ekip që po votohet sot? Me këtë sot ajo ka një ekip që nuk e ka patur kurrë më parë. Të garantoj që një ekip si ky në kompetencë dhe eksperiencë në formim është ekipi më epror i kësaj partie në të gjitha kohërat. Dhe këtë ju mund të mirrni të shqyrtoni me radhë. Në këtë ekip që ju keni sot para, ka personalitete të cilat kanë publikime në nivelet më të larta botërore. Ka prej tyre personalitete me eksperiencë të madhe në fushën e tyre, në fushën politike, pra unë them se asnjëherë në histori një ekip si ky nuk ka patur. Ka një përfaqësim më të madh se asnjëherë të të rinjve dhe ky është Kjo është direktiva e e kuvendit, ka një përfaqësim të zonjave, ka pra një proporcionim të shkëlqyer të të gjitha sensitiviteteve, të të gjitha potencialeve të kësaj partie. Zoti Berisha, ka pasur zëra kritikë edhe brenda Partisë Demokratike që ky proces ripërtëritje ndoshta nuk është bërë i plotë në të gjitha shkallët. Pra, ka shkuar deri tek niveli i sekretariatit apo edhe tek nënkryetarët, por kur ka shkuar, po themi për shembull tek niveli i sekretarit të përgjithshëm, aty është stopuar ndoshta. Si i Nuk është këto zëra janë normale, çdo njeri ka drejt të shpreh mendimin e tij. Por siç e shifni, ne votojmë me dy kandidatura, votojmë fshehtas dhe njëherë them që kandidaturat e paraqitura para Këshillit Kombëtar janë kandidaturat më do të thosha të pakrahasueshme në kualitetet e tyre me me të zgjedhurit e mëparshëm. Do vijojë ky proces edhe me drejtuesit politik? Urdhëroni? Do vijojë ky proces edhe me drejtuesit politik të qarqeve apo nuk do ndryshojnë? Tani, ky është një proces i vazhdueshëm, por gjithçka do jetë dora-dorës, gjithçka do bëhet ndryshimet e që do dalin nga sepse ne do presim rezultatet e, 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 e votimit. Por them dhe njëherë se ka një ripërtritje të thellë të të gjithë udhëheqjes drejtuese të Partisë Demokratike të paprecedent. Edhe një pyetje tjetër zoti Berisha. Po. Ka ka nga ata që krahasojnë sjelljen tuaj në mbledhjen e Këshillit Kombëtar kur prezantoni uh, kandidaturat për sekretariatin me atë që bën Edi Rama kur i njofton ministrat aty në sallë se do jenë ministra. Uh, edhe e krahasojnë këtë me ja, njoftimin që ju bëni kandidat. Jo, e kanë marrë përpara tash. Sa orë përpara zoti Berisha? Tani sa orë përpara e prit një minutë. Jo, absolutisht unë nuk di këtë. Ka dëshmi të tyre. Tani një minutë, tani të them unë. Si herën e kaluar si këtë herë? Një minutë, po. Ë. Ka një moment, do t'jua them haptas. Për zvoglimin se s'ka asgjë, asnjë arsye tjetër, po për zvoglimin në maksimumin e mundshëm të lobimit, që se nuk e përjashton dot kurrë, por mbahet një rezervë, se për mua, unë mund t'jua kisha dhanë ju që në mëngjes. Ato dhe s'kisha asnjë lloj po. Por problemi i lobimit nuk është se nuk është një problem shqetësues. Jeni kundër lobimit brenda në parti? Jam kundër, por nuk, nuk e ndalon dot me asgjë. Them atë që është, sepse një gjë normale ajo nuk mund nuk mund them. Kështu që e vetmja gjë, në qoftë se ka mbetur ndonjë njeri që e ka marrë vesh në sallë, kjo është habi, sepse ata që kur i kanë marrë nga unë, ka patur një porosi të prerë që të njoftohen që të gjithë paraprakisht. Mund të ketë mbetë ndonjë tek-tuk për një arsye s'ka kap telefonin. S'ka tek-tuk, po? Jo, tek-tuk janë ata, të them po ty se. Për pjesën e asaj çfarë ndodhi ditën e sotme, ju keni thënë që prisni kritika, jeni demokratik, liberal, në drejtimin e partisë. Plotësisht. Por sot një zë kundër nuk e la të fliste. Jo, e ke gabim, e lashë të flasi, pa diskutim. Dhe nuk i, nuk i mohohet as kërkujt, vetëm një gjë. Se pati akuza të forta më pas kur doli nga Po, nëse tani ajo është i lirë, çdo njeri të shpreh mendimin. Po ka një moment. Unë ja thashë, edhe asaj dhe çdo anëtari të Këshillit Kombëtar. Në përputhje me statutin do të gëzojë çdo të drejtë. Do të paraqesë rezolutë. Paraqite vetëm se rezoluta në statut është e përcaktuar si paraqitet një rezolutë. Apo jo? Do të numri i caktuar anëtarësh ta propozojë. Ja, pra, duhen këto. Prandaj asnjë gjë, edhe domethënë në rastin konkret, unë i kam i kam kthyer një përgjigje sot paradite asa Ilirianës për kërkesën e saj. Tani, në qoftë se e bëjmë që jashtë statutit, atë nuk është kompetencë e imja, të siguroj, detyra ime është të mos i mohoj asnjë të drejtë, asnjë njeriu në përputhje me atë statut që e kemi miratuar bashkërisht. Kjo është, nuk ka asnjë, asnjë, asnjë gjë tjetër. Mirë, ju do ta gdhini sot këtu të prisni rezultatin? Urdhëroni? Se do të ndjekim transparencën. Po që rezultati kështu kokë për kokë, do presim. Jo, rezultati vetëm një gjë. Rezultatin kjo parti e nxjerr para kamerave. Këtë ka kjo. Kjo ka, kjo ka. Kë votuat për shembull? Jo, atë jo, ajo është sekret. Por kjo është e vetmja forcë politike që votën e paraqet para jush. Po, e bëjmë këtë. Ne bëjmë absolut. Jo te referendumi i kryetarit nuk ishin Urdhëro? Te referendumi i kryetarit nuk ishte kaq po, transparente. Te referendumi i kryetarit, referendumi i kryetarit intereson gjithë Shqipërinë, ajo ndryshe apo apo jo. Po, po. Megjithatë, a e pe apo jo dolën mbi 1000 sa kundër kryetarit. Po dolën. Jo, ai pra, ja pra, nuk ishte. Bile nja 1500 duket apo apo, edhe i përshtet. I përshtet, po edhe më shumë. Ato janë, nuk ka asnjë lloj, por votat tona tregohen. Kurse ai tjetri, që nga 2009 gjer sot, ka ekzekutuar votën. Jo, nuk ka, aty s'votohet për asgjë, a, atë jo, nuk ka në botë, kështu, ti si sigurt. Statut, ajo është parti komuniste. Por, ama, duhet dish, edhe partia, edhe kjo parti, kur ishte parti e punës, votonte. Votonte, natyrisht, simas përcaktimeve, ata e emronin sekretarin e parë, e emronte Enver Hoxha dhe byroja politike, por mblidhej aktive dhe votonin, votonin formalisht, por votonin. Kurse këtu nuk ka sekretari i parë dhe Enver Hoxha i tyre nuk, nuk e çon fare për votim, e emron dhe ti e këtu thotë s'ka. Kjo s'ka gjë më antidemokratike, ndaj dhe janë këto protesta kundër kësaj diktature, autokratike të urryer kaq shumë për popullin shqiptar dhe për qytet, po tani dhe, dhe Europën dhe botën. Faleminderit. Mirupafshim.